duke qenë shkrimtare e re, po edhe në mosh, po ashtu edhe profesioni luan rol, besoj sfida ka pasur mjaft, qoftë tek mbështetja, po edhe në për aspekte tjera. Po, çfarë të thojë në këto pikë? Si qëndrojmë? Sa i përket mbështetjes Artemisa, të lidhem konkretisht në mbështetjet institucionale të vendit tonë. Duke qenë se edhe vetë është shkruan edhe mbi këto tematika, po ashtu po. Po, fiks, po. Domethënë janë trajtime të ndryshme, të thella, po dhe emocionale. Për shembull vendi ynë, fatkeqësisht, nuk i mbështet të rit as pak në këtë pjesë dhe unë nuk e di, domethënë nuk e shoh as pak të arsyeshme që për shembull disa artistë të rinj, pavarësisht në muzika, në letërsi ose kulturë diku tjetër, të mos mbështeten dhe madje domethënë arsyetohen me atë arsye se të rinjët po na ikin ose nuk po na ikin ose ku e diun çka tema të ndryshme. Normalisht që fjala guri i rënd peshon në vendin e vet, por kur nuk ja bën vendin gurt ai rrokulliset dhe gjen diku ku është më mirë. Kështu që unë mbështetjen e kam pasur konkretisht për 2 librat e parë po flas, që isha ende shumë e re, në moshë 21-22 vjeç, po edhe mendoja se do i kem gjithë dyert e hapura, ashtu siç theksonin të gjithë. Edhe si shpretendohet. Po, edhe kur e pash, domethënë shkret një realitet tjetër, absolut, dhe domethënë i kam bërë me vetë finansim. Ministria e Kulturës atëherë ka qenë ministri shqiptar, nuk më kujtohet cili ka qenë. Edhe ai domethënë refuzoi botimet e mia të finansoj, nuk e di për çfarë arsye, vetëm se përgjigjja ishte negative. Dhe kjo domethënë se një artist i ri të kyç është me gjithë atë motiv vullnet dhe ta kesh një derë të mbyllur, është një fatkeqësi e madhe.